Nëse shteti bullgar jep gjitha dhjetë për Ballkan pasaporta, do të thotë ose shteti Maqedonas edhe shtetet e tjera, pse Shqipëria mos ta bëjë një gjë tillë? Pra, duke abstrahuar diskursin e tyre ditëve të fundit, në raport me këtë çështje, në raport me zhvillimin politike që kanë lidhje me demarkacionin dhe me çështjet e tjera, që lidhen me liberalizimin e vizave për Kosovën nga BE-ja, atëherë mendoj që si çështje do duhej të si agjent të avancohej, nëse do të ishte reale dhe nëse do të ishte, le të themi, vizion i përbashkët i elitave politike.